Bir sevimli adamın tam sekrete. Haydi, haydi, foto, foto. Te tregojmë që është kështu me dhomë. Bëllederën, e kanë parë dhe në video të tjarë jemi rikëtyrë të kërë restoranti ku ulesh në dhomë të personalizuar. Veçanërisht, është personalizuar, po është private. Na trego çka ke marrë me vete. Me vete, kam marrë ring light. Eva, kjo është puna jote. Koma nuk kam sër të hap ring light. Një epizod i elektricistë. Ashtu, të lumë. Pra ndaj njëri ju ka nevoj të marrë i shoqen të bëj pjesë të YouTube-it. Mas i thojnë gjithasë. Mjaftojnë me pratë. Hajde. Në fakt është gjë e mirë kur frymëzon njerëzit që të tregojnë në rrethin e tyre shoqëror, rrethin e tyre familjar. Po, shumë mirë. Tani vazhdojmë. Kemi edhe kokën e ring light. Do ta bashkojmë me këmbët. Çfarë lëviz kësaj? Çfarë lëviz? Vegla brenda kryçë kryçë. Nuk e di. Ja, këtu do ulemi ne, do drekojmë sot. E montove? E montova. Po ta marrim prizën. E marrim prizën, kemi kabël me dy dalje këtu. Një sekond. Se na është kokolepsur pak. Ve fusim në një prizë me tre dalje. Po. E fusim hyrje. Këto prizat arabe kanë stil. Shikon, nuk të lejojnë të fusësh priza normale. Tani, ja si mund të vendosësh një prizë normale në një prizë arabe. Kemi një çelës kështu që duhet të shtypim këtë lart. Të mbështjell me mask, po, se kemi frikë nga korrenti. Tani, të shtym këtë lart ne dhe futet ajo poshtë. Okej, okay, u fut. Mos e provoni në shtëpi. Krye detyrën deri në fund. Sa bukur, shihu, ndriçuam tani. Hajde ulu dhe të bëjmë porosin. Mirë se erdhët në Vlogmas numër 5. Jo, një 5, jo 10. Okej, okay? Okay. 5. Ose bëjë 10. 5. Duket, nuk jemi në shtëpi, kemi ardhur në një restorant, në një restorant që zakonisht vim shpesh, ka ushqime turke, edhe përveç ushqimeve turke, ka ushqime arabe, ka ushqime kineze, ka ushqime kontinentale, ka dhe ushqime indiane. Dhe ne për ushqim indian kemi ardhur sot. Duke qenë se kemi vite që po jetojmë këtu në Oman, këtu në Oman ka mësë shumë të popullsi arabe, por edhe popullsi indiane. Po, realisht në disa momente, kër vinë vërdau në për Oman, shikon vetëm indian dhe thua, unë po jetoj në Arabi, unë po jetoj në Indi. Dhe, pavarësisht që ne kemi bashkëtuar me indian, këtu asnjë nuk kemi afruar me indian. Dhe nuk kemi pas kuriozitetin që të shikojmë kulturën e tyre. Më shumë jemi fokusuar të ajo arabe. Shumë gabim kemi bërë. Po, është e vërtet, tani do përqendrohemi më shumë. Për të gjetur gjëra të reja dhe për të bërë vlogmas. Dhe sot kemi vendosur që të vim në restorant dhe të provojmë kuzhinën indiane. Edhe për kuriozitet do t'ju tregoj këtu. Do t'ju a lexoj pak. Mund t'a lexosh dhe ti. Ka shumë. S'ka problem, një dy shumë. Okej, ti lexoj, po unë po i tregoj kështu. E gjithë kjo faqja këtu është me ushqime indiane. Kalojmë. Edhe ajo. Tjetra, komplet. Ato është indiane vegane. Indian, prap. Indian, edhe seafood indian. Indian, këto të dyja se këtu fillon të Chinese, pastaj kemi kineze. Edhe, po ju lexoj disa llojet të ndryshme që ju do t'i kuptoni shumë mirë, sidomos ju që keni parë bitai, sarasvati chanda. Edhe sarasvati chanda. Atëherë, për të gjithë ju indian folës, që do të më kuptoni më së miri, le të nisim edicionin e lajmeve në një restorant. Fillojmë. Panir tika, panir pudina tika, tanduri mushroom, veg sik kebab, atishe alo, me dy o. Mund të lexoni ju e dashur? Vazhdojmë. Me... Tu. Tanduri fish tika. Okej, okay, tanduri fish tika, tanduri fish achari tika. Achari, po. Tanduri achari prawns, tanduri fish kali, mirë, fish tika. Se më përqen njëra, tanduri prawns soti boti. Keni dhe samundari. Janë disa tjera, dumka gosht, nali gosht, tawa gosht, puna gosht, buhuna gosht, dal gosht, mit kadaj, mit kuri,
mik, matka, masala. Okej, mjafton. Ne nuk jemi as shqiptarë këta. Çfarë lëkurësisim ne? Tani, pritja, themi njerëzve që ne nuk njohim asnjërin nga këto pjata. Asnjërin farë farë, edhe kur i dëgjon dhe si fjalë, se ti mund të dëgjosh dhe ushqimin italian, pasta me pesto për shembull, ose pasta aglio olio peperoncini. Po këto emra nuk të japin asnjë lloj ideje. Gjithsesi, duke qenë se nuk i njohim, siç po thoshim, pjatat fare, ne vetëm do vëmë gishtin në gjëra të ndryshme, jo si food, nuk janë për si food. Ose madje mund pyesim kamarierin, meqë kamarieri është indian, le të na japi dhe ai ndonjë sugjerim që të patën ne si popull jo indian, mund ta ham atë gjë. Okej, okay, po kam dhe një ide. Po, për shkak. Jemi veshur dhe një soj, njerëz, ja tham edhe në vlogun e dieshëm, po jemi veshur një soj me që po bëm challenge. Edhe meqense kemi bën shumë rroba një soj. Po. Do marrim nja 4 pjata që ti provojmë. Gjithsesi tani do bëjmë gjën që bëhet këtu në restorant, kur do të njoftosh kamarierin. Për porosin tënde, meqense jemi të mbyllur kështu, i bie zilës, dëgjojeni zilën. Me zogj. Edhe vjen kamarieri tani. Hi, hello. Alaikum salam. Today we want to try Indian food. Indian food? Yeah. Indian starter. Indian starter? Yeah. Well, what is the best? We can mix. No, it's too much for just two people. We want just to try. Eva po pyet kamarierin çfarë është kjo, çfarë është ajo? Ai shkriti e shpjegon, por ne prapë nuk e kuptojmë dot. So, any suggestion please? What do you want, gravy or dry? We don't know. Gravy or dry? What is gravy and what is dry? Masala. Masala or thick? We don't know, we just need to try it today. Indian bread. Okay, with naan, butter naan or paratha? Paratha. Paratha. Se di kot ja fusim, po hajt. Okay. Kush na duket më emri lezetshëm? Okay, that's all. Okay, thank you. Ose çka kemi marr, nuk e di. Ne ndërkohë pasi kemi porositur gjëra që as vetë nuk e kemi idenë se çfarë janë. Hera parë që më ndodh, që unë të porosis gjëra që as nuk i kam dëgjuar në jetë, jo që ti konceptoj dhe fizikisht si janë. Alu, alu, gjira, gjira. Alu, gjira janë vegetable thaj. Po, e të shikojmë. Po, një se kam me ti googlojmë. Qarë është alu? Ose te si minjorant, ta një. Alu, gjira. Ky ushqimi këtu. Gjithse si hajde se do të shikojnë edhe pas taj se që janë. Po presim për porosim. Ja, ta na janë plastike këto. Faktën nëse nuk kam ato gjëra të hap këto patate. Ndërkohë që po presim pjatat indiane edhe po ham patatet, ju bëni subscribe këtu te kanali im. What is this, please? Dam kokos. Ah, buka. Si si që janë nga buka. Okej. Okay. Ni do na shpjegoj ushqimin, okej? Okay? This one? This chicken tandoori biryani. Chicken tandoori biryani. This one? Dam kokos. Dam kabush? Dam ka gosht, button. Okay. For paratha. For paratha, the bread, buka. Yes, and this is Indian, which? Alu zira. Alu zira. Buka është tyll, është super e shishme, është si pe. Tani, që të mamë në këtu? Buk! Kjo ka një herë, o zot, i më zot në faqë, që po thejnë të gjë, po është shumë e keqe. Kjo e thar është kos? Kos me kastravec, edhe me hudër. Jo me hudër, nuk e di. Ah, kos me kastravec. Po. Jo pak si e ëmbël moj. Aj, aj, jo më falë se mund të qitova. Dhe të ham një patate për shpjarje. Nuk e ndjen vetëm kos me salator, me kështu me kastravec. Nuk e shpajni me kastravec. Po pra salator, kështu i thonë ta nga Vlora. Taratori shqiptar i kompozuar në mënyrë indiane kalon sfidën me sukses. Buka në vend të parë, përfundimisht. Fix flim nga Kosova ose Tropojane. Këtë kush do marrë mundin ta provoj, unë nuk e di, unë nuk e prek. Tash e ta kuptoni që duket si mish jani. Gjithmonë e vogël, e merr jo ushqimin e kriam i buk pasaj haje. Vazhdo, sa problem. A bu ka një herë moj, si ato komshit e kati tim e ta herë. Se unë kam komshi indiane dhe çdo ditë vjen një herë që nuk e suportoj dot. Sepse ushqimet indiane kanë të ajeza shumë të forta. Është e shpifur? Vërtet? Bu më shpifi fare, është fikës edhe të kati im. Provoje, provoje. Jo nuk e provoj, sinqerisht. I'm sorry. Vazhdo.
Anë ta përgatit motra ty, ta përgatit unë ty. Jo shumë, o ti, goce, o, goce, qërë bërë? Bukë me, si e kështë emër kjo? E, se bëjmë në. Si hajë. O, bo, bo. A lutem, hiqë e tësë se supportoj do të fare, asë në plani, asë në shikim, asë në erë, nuk ja duhet do të fare. Orizi, nuk kemi vënë këtu. Të gjënë, dhe e këtë të sipër. Êshtë këtë këtu, okej, nuk kuptoj. Hajtë për hajrë shumë. Pilaf me kosë indian. Nuk ndjen asë një që tjetër, përveç se në fillim pak shofranin, edhe pasë në ndjen vetëm të kastravecin. Mërdo, përvoja? Jo, nuk dhe ha me kosë, dhe ha thjeshtë biryani, se kësa e mbajta më. Ja ku është biryani. Më thani se për me telefonon buri. Alo? Për pak do vi. Do vi po ha këto gjyrat indiane këtu që i qëmë nga në të shkëllqyshme. Si nuk pas kemi ardhur më për para, nuk e di. Mi këthejemi në studio me biryani dhe me ko... O, ta prove këtu të tyre? Këtu. Nëse pilafi mua më pëlqene dhe kështu më pëlqeka, kështu e kalon dhe kësë fidem. Alu zira. Okej, okay, tani kemi pjatën e fundit, edhe këtu është alu gjira, kështu quhet kjo ushqimi. Dhe ta provojmë. Asë e mirë, asë e keqe. Provoje ti? Kjo nuk e kalon sfidën. 10 pik të mija, që s'mi dha njeri, po i kam në trurin tim, ja jap kësaj bukës, fit si fli, kosovare, tropojane, si do që tjetë, si do, nga do që e ka originën. Në eksperiencën time, asë njëherë mos provoni ushqim indian. Përveç se aromën që kam të shëmtuar, kam shije të shëmtuar, dhe ju nuk e dini se si është të jetoni në palatë. Me fushi indian. Që të vine aroma nga aspiratori dhe nuk rritët në shpinë tënde. Po, se ne të palatë jonë kemi një sistem aspirimi ashtë të kej sa ju nuk e keni idenë. Qëfar duat theme të që kur gatuan komshiu im indian e qithë era e alugjirës më hynë mua në guzhin kur unë kam deskondicionerin që t'jem freskët në shpinë dhe t'mos kem vapë. E di si është puna. Ne e prisni pak këtë që do ishin ushqime të shëmtuara se vetëm nga ajrat që kemi ndjerë dhe ne kemi për ditë çka. Çfarë? Nxirëmë motra në bukën me vete që kemi marrë. Po unë po hap të bukë, se kjo më shijoj, bukë thatë unë. Të regoj që ka bërë Eva, se Eva, ju duke që vajzë e mirë, po e mirë është e mendonë ku si mami imë, ose si gjyshja imë e mendonë. Dhe ja të regoj të një që ka marrë bukë me vete, dhe me thënë të vishë në restoran, e të parë është bukë me vete, vetëm Eva i bëmë të punë. Hajde, të keqë të tezja. Ja, se nuk e mora nga shpia, e blem. Ka marrë pita. Gjio. Se dhe kjo është diqka e veçanë. Pa, që do e të bëmë. Ka kamera këtu? Jo, s'ka kamera, se këtu është vishën këto. Kjo pitja është si loj pizze, dhe këtu është me djath, dhe këtu është me, si ka emrin kjo erza? Zatar. Tani, unë do hapa nga kjo, se po më hajtë shumë bukë, ka gjithë ditë më pangrën. Ja dhe fasoleta se si janë në lokal. Këtë të veqë kështu. Oke, unë më ndoj të ngrihemi, se edhe që unë atë kanë nga puna, kjo ishte sfida për ditën e sotme. Ishte një sfidë vështirë që unë të paktën jam e ndërgjeshme që nuk e kryva me sukses, por nuk mundem do, të paktën i provova. Nuk e di si ju është dukur juve, nëse kjo video ju ka pëlqyer, mos harani të bëni like. Eva, po ha bukën e marrë me vete. Like, share, subscribe. Dhe ne të ikim. Edhe bashkë do shihemi nesër. Ja shumë i gëzuar. Në vlogmas numër 6. Pafshim!